Gëzuar të gjithëve vitin e ri 2026. Qoftë një vit plot dashuri, begati dhe shëndet për ju dhe familjen. Mos harroni në 2026 ne ju presim të tavë. Nashi kuptoj, ju uron gëzuar. Ju urojmë të gjithë fëmijëve një vit të bukur, të qetë, të lumtur dhe sa më të begat. Mirë se erdhët, gëzuar festat. Qoftë ky vit si kjo skenë mallështore, ku ti je ylli kryesor. Gëzuar. Para se të dalë në skenë, një mesazh për ty. Bëje çdo ditë një festë të mrekullueshme. Gëzuar vitin e ri, ju uroj një vit plot aventura, të qeshura dhe surpriza. Irusha, ke ndonjë urim special për vitin e ri? Po, sigurisht. Unë do dëshiroja që të gjithë fëmijët, kur të sjohen në mëngjes, të shikojnë që ëndrat e tyre janë realizuar të gjitha. Gëzuar të gjithëve! Ju uroj një vit me sa më pak punë dhe shumë qejf. Gëzuar. Ju uroj një vit të ri, plot me ngjyra dhe fantazi. Gëzuar. Atëherë urimi im për vitin 2026 shkon për të gjithë ata që e gjej veten duke punuar këtë ditë. Gëzuar, një vit i mbarë për të gjithë. Gëzuar festat. Nga ne dhe smërfeta, le të shpërthej ky vit si fishek zjarr, me zhurmë, gëzim dhe shumë dashuri. Gëzuar! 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 Gati! Nga unë Rio, ju uroj gëzuar vitin e ri, plot ngjyra, plot dritë, plot shëndet, plot... plot. Nga unë dhe Rio, gëzuar vitin e ri. Doshe, se pa flok. I preva drejtoresha, i preva se kam role shumë mëdha të teatrit, kuklave dhe të gjitha urojmë gjithë fëmijët gëzuar Krishtlindjet dhe vitin e ri, qoftë një vit i mbar i bukur për të gjithë. Dhe me flok. Dhe me flok e janë në teatr, neve për ju bëjmë super shfaqje dhe faleminderit gjithë. Faleminderit. Gëzuar. Gëzuar. Se